Zonja dhe zotrinë, do të zhvendosemi në hapësirën e intervistës. Kam kënaqësinë të kem në këtë intervistë akademikun Arben Merkoçi. Profesor, përshëndetje dhe faleminderit që e gjetët kohën për këtë hapësirë interviste. Përshëndetje, Sebastian. Është kënaqësi të jemi me ju sot. Ju faleminderit. Profesor, si paraqitet situata e koronavirusit në Spanjë? Në Spanjë, ndoshta e keni dëgjuar, sikurse edhe në shumë vende të tjera të Evropës, ndoshta edhe në Shqipëri kuptohet, jemi në një val të dytë të virusit. Të dhëna tregojnë që ka një rritje të infektuarve. Nëse do t'i referohesha dhe të dhënave që kishin sot nga një gazeta zyrtare spanjolle, La Vanguardia, numri i të infektuarve në 24 orëve të fundit ka rritur mbi 6500, duke çuar numrin e përgjithshëm të infektuarve që kur ka filluar pandemia në gati përshkon 1 milion. Ndërsa ata që kanë humbur jetën vetëm në 7 ditët e fundit po shkojnë kanë shkuar pothuajse 600 575, duke çuar numrin total në gati 34000. Kuptohet ka dhe të dhëna për të shtruarit në spital që në 7 ditët e fundit është mbi 3200 persona dhe në ato spitalet e urgjencës, shërbimet e urgjencës mbi 200 persona që janë. Pra tregon që jemi në valën e dytë të infektimeve. Cilat janë masat e ndërmarra për sa kohë po flasim për një val të dytë, profesor? Shteti spanjoll ka marrë masa, në fakt, sikur se edhe mund të dini, sikur se edhe në vendet e tjera, ka një komitet të emergjencës të përbërë nga specialistë, të cilët japin udhëzime dhe konkretisht në nivel Spanje ka rekomandime që i korespondojnë regioneve të ndryshme, krainave të ndryshme, në mënyrë që edhe masat të jenë si pas karakteristikave që ka shpër ndarje virusit në secilën zonë. Për shembull në krahinën ku unë jetoj, në Katalunjë, pra në Barcelonë, kemi pikërisht këto ditë për një periudhë 2 javore një rekomandim, pra një urdhër për mbylljen e të gjitha restoranteve, bareve. Kështu që dhe krainat të ndryshme në bas të ecurisë dhe karakteristikave që ka zhvillimi epidemiologjik i krainës, janë marrë dhe janë dhënë rekomandimet e caktuara në mënyrë që të kontrollohet përhapja e infeksionit, të mbahet nën kontroll dhe të shkurtohet, të minimizohet sa më shumë të jetë mundur, në mënyrë që kjo val të mos ketë ato pasoja që kishte edhe vala e parë. Pasi akoma nuk dihet si do shkojë. E qartë. Por deri më tani, profesor, çfarë kemi mësuar nga ky virus, sa i edhe leximeve që ju keni pasur dhe bisedave që mund keni bërë, cilat janë mësimet që kemi marrë? Ka shumë mësime që kemi marrë dhe ndoshta akoma duhet i marrim, sepse ndoshta akoma kemi nevojë, por ajo që do të thoja e para është që një pandemi e tillë kërkon një përgjigje globale. Kjo është shumë e rëndësishme. Pra, një koordinim shumë të mirë të specialistëve, të mendimit, të marrjes së mendimit të specialistëve dhe kuptohet përcjelljen e këtij mendimi nga ana organeve kompetente, nga ana e qeverisë, kuptohet institucioneve të administratës e tjerë. Por e them këtë në mënyrë globale, pra në nivel të gjitha shteteve, pra Europë edhe në nivel botëror, ka një rëndësi të jashtëzakonshme që një situatë të tillë të jepet një përgjigje globale, pra me një bashkërendim shumë të mirë të përpjekjeve, të informacioneve, në mënyrë që të evitoj dhe çoroditjet edhe mungesën e koherencës në vendime, në masat që merren e tjerë e tjerë. Kuptohet shumë rëndësishme, një mësim shumë i madhe është edhe koordinimi pra i të gjithë këtyre masave, e them në nivel ndërkombëtar, duke patur parasysh institucionet, përgjegjëse për këtë, por dhe duke atë kaluar këto instruksione pra udhëzime edhe vendeve të ndryshme. Ndërsa në mënyrë të përgjithshme do të thoja që kjo pandemi ka treguar më shumë se kur rëndësinë që ka bashkëpunimi në të gjitha sektorët. Në çfarë kuptimi në të gjitha sektorët?
bashkëpunimi pasi të gjitha efektet pasojat pra që ka kjo pandemia, ajo që çfarë ne po jetojmë kërkon një bashkëpunim pra të gjithë sektorëve. Unë po marr për shembull vetëm pjesën e sektorit të shëndetësisë, sektorit të shkencës, për shembull, një nga mësimet që nxorëm dhe që po nxjerrim nga pandemia është edhe fakti që ka shumë nevojë për investime, akoma më shumë në sektorin e shëndetit publik, dhe ajo që është shumë e rëndësishme gjithashtu dhe për cilën unë ndoshta jam më në dieni në sektorin e shkencës dhe teknologjisë, të cilat kanë shumë nevojë për mbështetje. Dhe të gjitha këto janë dy sektore shumë të rëndësishëm, në radhë të parë para sektori i shëndetit, por edhe shkenca dhe teknologjia, e të gjitha sektoret e tjera të ekonomisë kërkojnë një bashkërendim të përpjekjeve, forcave, investimeve nga ana e shtetit, në mënyrë që t'i përgjigjemi sa më mirë situatës dhe mbi të gjitha pastaj edhe për të ardhmen, nëse do ketë situata të ngjashme, të përballojmë në mënyrën më të mirë të mundshme. E qartë, profesor, siç e thatë edhe ju pak më parë, pra tek investimet në teknologji dhe në shkencë. Radhën e fundit që ishim në intervistë së bashku, po më komunikonit për studimet e tuaja të fundit nanobioteknologjike për një aparatur apo diçka e ngjashme për Covidin. Si kanë vijuar të studime, si janë financimet dhe si i shihni dhe më gjërë? Në përgjithësi, do të thoja që mbështetja e shkencës dhe teknologjisë është shumë e rëndësishme. Kjo situatë, unë e kam thënë edhe të tjera, tregoj më shumë se herë tjetër rëndësinë që ka shkenca dhe teknologjia, sepse është vetmja që mund t'i japë një përgjigje të drejtë, të saktë situatës, mund t'i japë vërtet zgjidhjet, por kuptohet problemet që ka pasur në investime, mungesa investimeve në të gjithë shtetet, do të thoja, ndoshta kjo është diçka relative, sepse shtetet ndryshme kanë investimet të ndryshme, por që kanë pasur një mangësi në investim. Dhe kjo ka treguar dhe pasoja pastaj në përgjigjen që është dhënë, është treguar që ka mangësi, pra shkenca, teknologjia nuk ka qenë e përgatitur për shumë në rastin konkret, pasi ka pasur shumë mungesa në financim. Megjithatë, në Spanjë, për shembull, është bërë një përpjekje dhe në fakt ka pasur investime, programe speciale, urgjente për studimin e virusit dhe në këtë kuadër ne kemi pasur një projekt të vogël që ka të bëjë me metodat e diagnostikimit. Jemi akoma duke punuar me një teknologji të re që ka të bëjë me diagnostikimin e COVID. Kjo kërkon kohën e vetë, investimet në shkencë duhen bërë afatgjata dhe kërkojnë kohën e tyre, nuk mund të bëhen me shpejtësi sepse janë studimet të cilat kërkojnë kohën e tyre, kërkojnë një planifikim shumë të mirë, kërkojnë një testim të aparaturave, një optimizim të tyre. Ne jemi akoma në fazën e dizajnimit dhe provave të para dhe këto kërkojnë kohën e tyre. Por jam bindur që sikurse edhe shumë grupe të tjera në Spanjë, por edhe jashtë në nivel botëror, po punojnë dhe ndoshta ky ka qenë një mësim tjetër pra që në situatë të tillë kërkohen teknologji të cilat duhet të jenë më eficiente dhe mbi të gjitha me një kosto të përballueshme, pasi kërkohen teknologji diagnostikimi që të shkojnë tek personat bile po të ishte mundur edhe në shtëpi për të evituar zhvendosjen në spitale, pasi kjo do të pengonte, do të ndimonte për mos përhapjen e infeksioneve, në mënyrë që personat i përdornin vetë aparaturat, mjetet e thjeshta të diagnostikimit në shtëpi, pa pasur nevojë të shkojnë në spitale. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ne po punojmë pikërisht me teknologjitë diagnostikimi që kanë këtë mundësi, pra ato mënyra analize, ato metoda analize që mund të bëhen në spital, mund të bëhen në shtëpi, në çdo vend, pra jashtë laboratoreve klinik. Qartë, profesor, një pyetje etike që sot po e hasim shumë shpesh. Zhvillimi i madh teknologjik dhe robotika, a duhet kemi frikë prej këtij zhvillimi?
Absolutisht, zhvillimet e shkencës dhe teknologjisë janë gjithmonë në shërbim të shoqërisë, pra të gjitha këto zhvillime kanë për synim të lehtësojnë jetën e qytetarëve, kanë për detyrë të shërbejnë në radhë të parë shëndetit të qytetarëve dhe shumë aspektet e tjera që kanë të bëjnë me në përgjithësi me jetën tonë. Kuptohet aspekti etik është shumë i rëndësishëm dhe ata që merren me shkencë dhe teknologji kanë gjithmonë këtë parasysh, ka dhe norma të Komunitetit Evropian, norma të gjitha shteteve që aspekti etik është shumë i rëndësishëm dhe sepse çdo gjë mund të ndodhë, por që në zhvillimet e fundit teknologjike të gjitha çka po bëhet deri më sot për sa i përket për shembull teknikave të diagnostikimit apo dhe zhvillimeve të tjera të shkencës dhe teknologjisë, s'ka absolutisht asgjë për t'u alarmuar, çdo gjë është në rrugë të drejtë dhe jam shumë i bindur që shkenca si gjithmonë do të tregojë që është në shërbim të njerëzimit dhe është në shërbim pikërisht të zgjidhjes të këtyre problemeve të cilat ndeshemi. E kuptoj. Radhët e kaluar në Tiranë, që rastisëm të kishim edhe një intervist, ishit pranë Akademisë së Shkencave për nanobioteknologjinë dhe për sensorët, si paraqitet situata sot dhe çfarë mund të themi për zhvillime të reja në akademinë tonë, profesor? E kam treguar edhe në një intervistë tjetër dhe ndoshta edhe nga shtypi janë të informuar që në Akademia e Shkencave të Shqipërisë që për vitit të kaluar ka ngritur disa njësi kërkimore shkencore. Një nga këto njësi është edhe NanoAlbi, është një njësi e cila për të cilën unë jam ngarkuar si koordinues bashkë me dy kolegë të tjerë nga Universiteti i Tiranës, për e cila merret me koordinimin e të gjitha aktiviteteve që kanë të bëjnë me nanoshkencën dhe nanoteknologjinë në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut. Unë jam shumë i kënaqur që kuptohet falë mbështetjes Akademisë së Shkencave, kuptohet dhe investimit të shtetit, që kjo njësi është ngritur, kuptohet, si që thash, ajo është një njësi virtuale, për momentin ne po mundohemi të bashkërenditim aktivitetet, të zhvillojmë bashkëpunimet, si kurse e theksova, bashkëpunimi është shumë i rëndësishëm, kemi arritur që të kemi edhe disa projekte bashkëpunimi, falë edhe një thirrje për projekte që bëri Akademia e Shkencave, pra me disa investime në disa projekte të vogla, projekte që nxitin bashkëpunimin në disa grupeve brenda NanoAlbit, janë rreth 20 grupe kërkimore shkencore, të cilat kanë kuptohet kapacitete të caktuara, kanë akoma nevoja, kuptohet, për infrastrukturë, për mbështetje financiare, por ndërkohë që shpresoj do të ketë ndoshta në të ardhmen, por ne mendojmë që duhet punuar, edhe me aq mundësi sa kemi duhet bërë maksimumi, sepse puna individuale, puna personale është shumë e rëndësishme, dhe ndërkohë përpjeket për të siguruar mbështetje financiare nga shteti, po kuptohet edhe nga Komiteti Evropian janë shumë të rëndësishme. Së shpejti në bashkëpunim me ministrin, me ministrin e mbrojtjes së bizneseve, ne Akademia e Shkencave dhe NanoAlbi do të organizojnë një takim workshop të bashkëpunimit të NanoAlbi me industrinë. Kjo është diçka shumë interesante, pasi aktiviteti shkencor që ne bëjmë, ndër të tjera duhet drejtuar në zhvillimet industriale. Krahas kërkimit shkencor bazik dhe shpresoj që ky takim që ndoshta nëse situata do ta lejojë që do të bëhet në fillim të nëndorit do të krijojë mundësinë që kërkuesit shkencor të NanoAlb të jenë në kontakt, të komunikojnë direkt me industrinë, me përfaqësues nga bizneset shqiptare, të cilat kanë interes në fushën e nanoshkencës dhe nanoteknologjisë. Ne kemi evidentuar disa nga zhvillimet teknologjike me
megjithëse janë shumë modeste të thjeshta nga nanoalbi, të cilat do të paraqiten në mënyrë që kolegët nga industria të shikojnë mundësi bashkëpunimi dhe nga natyra ata të tregojnë nevojat që kanë. Pra është një drejtim tjetër i zhvillimit shumë i rëndësishëm, pra bashkëpunimi i shkencës me industrinë. Unë të falenderoj profesor, do të ndjekim nga afër me televizionin Ora News nëse do të duhet edhe një bashkëpunim me median për të paraqitur këto bashkëpunime kaq të frytshme që i duhen shoqërisë shqiptare. Të falenderoj për iniciativën tënde dhe që e gjete kohën për këtë hapësirë interviste. Të përshëndes profesor. Shumë faleminderit ju, me kënaqësi do të jem sa herë tjetër të nevojshme për të dhënë mendime për situatën dhe për zhvillimet e shkencës dhe teknologjisë. Shumë faleminderit. Ju përshëndes. Zonja dhe zotrinj, ishim në këtë hapësirë interviste me akademikun Arben Merkoçi, me cilin u ndalëm tek situata e Covidit, por edhe ajo e shkencës në vendin tonë. Unë ju përshëndes, ju falenderoj për vëmendjen.